Ylli Limani humb njeriun e shtrenjt, s'po më besohet, shkove shumë herët. Këngëtari Ylli Limani ndodhet në zi. Një lajm i trisht u bë dje nga vet ai përmes një rrjeti social në Instagram. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku Ylli informoi se ka humbur një ndër miqtë e tij më të mirë. Miku i tij u nda nga jeta në një moshë mjaft të re. Ylli shkruan se nuk po i besohet pasi miku i tij iku shumë herët nga kjo botë. Gjithashtu këngëtari thekson se miku i tij do të mbahet mend gjithmonë. Ylli shkruan se sërish kanë për t'u parë së bashku. E di që prap kena me opa, me kesh, me net, me bohajgare dhe t'u ngec për shijet e tua muzikore. Gjithë ki me umbajt mend si njeriu që ke bo dritë në çdo dhomë që ke hyrë. Thank you.